Mirë mëngjes, mirë gjithë dashur shikues që po shihni nga këto momente me orën 7 në Klan Kosova dhe me mua Gonxhen. Ndërsa ne kemi arritur tek momenti ku do të prezantojmë në rubrikën High Tech një Samsung Galaxy. Mëngjesi i Lidon. Mirë mëngjesi Gonxhe. Vazhdova me ato karakteristika se i ka edhe 3-4-5 mbi emra të tjerë, po. Na njofton pas pak Lidoni. Është Tab S6 versioni. Versioni Lite, po. Masi është versioni Lite, domethënë qenë ka dhe një verzion i përfërcum i këti tableti. Faktikisht, Gonxhe, kjo është verzioni më i ri i tabletave që ka qitë Samsung. Në më thonë është i dalën në maj, që i bjen kohë pandemisë. Ashtë është kohën një këna njësë me do para pandemisë, në kohë pandemisë. Edhe po shpresojmë që shumë shpejt, të më thonë ka më kohën koha mas pandemisë. Në më thonë masi ta kalojmë, që ta shohëmë, shpresojmë. Po. Kalu sa ma shpejt. Gonxhe, sot në prezentim e ke marrë këtë tablet e Samsungut. Pse bashkëto? Pse bashkëto, se ti për shembull para emisionit, para se me hynë në emisionin, e lipshe një laps. Ose ai ka dikush një kimik. Gjema një kimik. Puna e parë edhe e mira më e madhe këtij tableti është se zakonisht shumica e tabletave nuk vijnë me laps. Ose për shembull ta marrim në versionin e Apple, vjen disa pak të modele me laps, po duhet me pagu ekstra lapsin. Samsung e ka qëtë version që lapsi faktikisht është i përfshim me te. Atëherë... Në të qmim? Po, në të qmim. Mos me pagu ekstra lapsin. Atëherë e mira maj madhe këti tableti, përveç që ke shumë i bukur, ke me aluminium frame, do më thonë me cover, apo mbulus, të... Që përta? Okay. Me alumin, që bëj ke automatikisht mudok, do më thonë mas mudok kështu tableti lirë, apo cheap tablet. Atëherë kjo verzion me aluminium frame, ta jep ke ndjesin e tabletave, do më thonë të mirë. Jo mbi mesatare, po shumë mbi mesatare. Ashtë cheap i lirë, apo jo? Ashtë mesatare. Që po hinë drejtën në qmim, për shambull, po ja spiku ende performancat, vjen në qmim 349 euro, do më thonë 350 euro me 2 vjetë garancion për i Samsungut. 2 vjetë garancion. Po, është lirë për arsi se është premium produkt, do më thonë nuk është tablet fillestare, nuk është tablet i 150 euro, do më thonë që vjen me performancat leta. Nuk është për lodrat fëmive, me instalu me lutën ditën. Po, është, po, është edhe për ma shumë se lodra. Po, për postierash. Për postierash, Gonxhe, ky tablet është me 10.4 inqa ekran, do në ka mjaftushëm ekran, nuk është verzion i vogël i ekranit, vjen me 1200x2000 piksela, që dhe më thonë e kalon në modin Full HD, dhe më thonë është ma shumë se Full HD-ja, edhe ka rezolucion të mjaftushëm për me lujt, ose për me pa objekt ose për me pa fotografi në rezolucion shumë të madhë. Mes tjera është i pajisën me dy kamera, kamera kryesore për mbrapa, e cila është 8 megapiksel, ndërsa kamerën e përparme, apo selfin që vështë i të e bom duket një selfie. Ne bonë në kunder, që është? Aha, të kunder të në, okej. Të selfie, vështë nëse e gjej, se... Vështë e kimja... Përduruse e Samsungët, po. Sdi, ku me prekë? Mere me menë, më bo me ardhë punë. Kështu bënja të nalë, kështu me gjisht, ose po adhe. O, jes, gjitha. Këtë verzion të kamerës, Gonxhe që jetu e përdor, është verzion 5 megapiksel, mirë po e përshtachme, edhe faktikisht bën koordinimin e dritës, tëllësis, edhe të zoomit me ftyrë, do më thonë për selfie. Pos tjerash, faktikisht e përmendëm që pika kryesore e këti tableti është lapsi. A për mas gjatë që lapsi po, shkoj dhura. Po, lapsi. Opa. E ke një pull, këtu që e që dhe më thonë funksionet e lapsit. Kur të afrën ofër tabletit, ja dëshme, a i dëll? Okej, okay, dhe më thonë, me funksionon, funksionon, po... Me rësi foto po banë. Po, lapsi është arma kryesore këti tableti. Faktikisht, përdorues të cilët janë të Note-it, për shembull, të verzionit Note, apo përdorues të Samsung Galaxy Note, janë shumë të familiarizuar me këtë laps, sepse ata automatikisht vinë me laps. Pra, këtë tablet e bën super të fuqishëm lapsi. Nëse ky lapsi nuk është laps për më ly, po është laps për me vizatu. Po, në ka një me flokë shtu me hejtë pisë të gjithë. Po,
ky tablet është i pajisën me octa-core, do më thonë fuqi procesorike super të mirë. Ky tablet mes tjera është vjen me 64 GB memorie të mrendshme, ose verzion e 128 një verzion tjetër, vjen me 4 GB të RAM, 8500, tham që i ka kamerat, bateria e këti tableti 7000 mAh, dhe më thonë, ofër, që do të thotë që e monë 8-10 orë baterin me përdorim, me përdorim normal. Lopsi, faktikisht, do mund kjo është për skeç, për nashta dhe për arkitekta, ose për dikon që do me vizatu shpejt, tham që që të modin, që të pikën që e kinë laps, kur t'i afrën ofër ekranet, që ku del kjo, qajo, po. E që ta shqitë këto funksionet që t'i ofron këj tablet, krejt këj tablet për 350 euro, do më kjo është verzioni light. Ndërsa verzioni përforcum i këti, është verzioni që ka ekranin ndryshe dhe procesorin ndryshe. Do më thonë kjo është me TFT ekran, ndërsa ekrani i tjetër i këti është me Super AMOLED që ka super matë mirë ekranin, mirë paj mu nuk vjen me qmim 350 euro, pa e është dikon 600 euro, edhe janë konkurenta që qëfar fotografit në qire. Shumë e bukë. Edhe me thëllësi me krejt. Ai 600 euro, po është konkurent direkt i Apple, faktikisht edhe ky, edhe këta janë prapë konkurenta me një model tjetër të Apple-it, mirë po krasu me çmim dhe krasu me performansat që i ofron, nashta ky ka pak avantaj ma shumë se Apple. Lirdan, duhet një e tillë. 349 euro. Duhet një e tillë. Duhet, me zemra me. Me zemra, me lullë, me qësa bukër. Po. Së me pas nevoj me plinë për letra dhe mi damtu drojnët. Po. Faktë që është një bon ketë të zavëndësimet. E ki një të tilë, një samë të të tilë. E tash kjo e ka dhe verzione në magnetit, që në gjithja ofër, kjo e tërheq lapsin dhe më thonë për mësë me tupë. Jo, qështu. Qëtu, edhe. Okej. Po. A u kry, e? U kry, minuta arra për Samsung, i mësum duket të gjitha karakteristikat e ti, perfekt. Perfekt, po. Perfekt. Fajm diri shumë, diri donë që jemi pas dyjave me diçka tjetër që... Po, pas dyjave kemi të fundit prej sezonet. Është të fundit prej sezonës... Kështë du të makë me diçka super të mirë. Të presim me diçka super të mirë, ndërsa tash është koha për intervistën, sy që shtohat po kalion pjesën tjetër të studios. Kështë.